Shfrytëzimi i poligonit ushtarak Krivolak, qendra për trajnime në ujë në Ohër, pjesëmarrje në stërvitje të përbashkëta ushtarake, qendra për trajnim të pilotëve, si dhe shkëmbimi i vazhdueshëm i përvojave në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë, ishin temat që ministri i mbrojtjes Xhaferi dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të Armatës së Republikës së Shqipërisë, general major Xhema Gjunqi, i diskutuan si mundësi për avancimin e bashkëpunimit midis dy vendeve fqinje në takimin e sotëm në Ministrinë e Mbrojtjes. Në këtë takim, General Gjunqi theksoi se Maqedonia po i kryen me sukses reformat dhe se Shqipëria do të vazhdoj me mbështetjen e saj për vendin tonë në procesin e integrimit euroatlantik. Generali Gjunqi, i cili po qëndron në një vizitë zyrtare dydysh të shenarë më, realizoi takim edhe me një koçirin e ti, shefin e SHP të armatës, General Nën Kolonel Goran Shokotevski, kur u njoftua me proceset reformuese në mbrojtje, transformimin e RM-s me strukturën formacion organizative dhe pjesëmarrjen e RM-s në misionet paqëruajtëse ndërkombëtare. Në takim, generalet Kotevski dhe Gjunqi theksuan bashkëpunimin dy palësh ushtarak dhe kontributin që të dy armatat e japin në grupin Adriatik A5 dhe në Brigadën e Evropës Juglindore. Në kuadër të vizitës, general Gjunqi sot vizitoi qendrën ushtarake i mjekësore të RM-s, ku u njoftua me misionin, detyrën dhe kapacitetet e qendrës dhe mundësitë e saj për kryerje të trajnimeve mjekësore ushtarake.